Mirë më ngjesi, Ylli. Mirë më ngjesi, si ju keni? Mirë, faleminderit shumë që jeni sot me neve. Faleminderit për mundësinë. Knaqsi, atëherë para se me fillu te tema kryesore, kisha pas qaf pak për neve dhe shikueset një shpjegim të këtij rrjetit global të bizneseve shqiptare, me qenë se jeni edhe kryetar. Po, si shoqata e bizneseve në Mërgat, i organizuar nëpërmes rrjeteve të biznesit, jemi të organizuar që 12 vite, 13 vite në për vendet e ndryshme të Evropës, të Amerikës dhe të Australisë. Si rjet global jemi tash 10 vite, pra ta dhe organizojmë javën tjetër me datën 17 dhe 18 një panajer të bizneseve në frymën e këtij manifestimi dhe një agjendë tepër të nxehshme 2 ditore. Si rjet i biznesit, motoja jonë është aty ku jemi të bashkë të bashkëpunojmë, sidomos në vendet ku jemi si biznese, po si synimi i dytë është prodhues nga Kosova, Shqipëria, Lugina Përsheves, Maqedonia, t'jo mundësojmë produktet e tyre t'i realizojnë në tregun evropian. E jo, ando një bashkëpunim i mundshëm. Nuk dyshoj që numri i bizneseve, sidomos jashtë Kosovës, shqiptarëve, nuk është i vogël, a? Qësë si së nume është te për i madhë, vetëm në Zvicërë dhe në Gjermani kemi me 10.000, në Austri me 100, në Finland, në Angli, tash kemi si degë të rjetit e biznesit edhe biznesmenet nga Turqia, nga Lugina, si që përmenda Australia dhe gjithandej. Dhe më dhënë shqiptarët kanë shpirtin në dërmarës dhe aty ku janë gjindën te për mirë. Andoshta kanë qafë me njerë mungrit në pozita, me qenë si ashtë Kosovës, është e pa mundur, thonë adin, qka po e nisim një biznes të vogël, po bohem i shefa të vetës? Jo, është biznesi do në gudzim. Edhe në shqiptarët e individualista që jemi, që shumë zare kemi me ndërtu sistemin, dijem që jemi shumë të sukseshëm edhe për atë arsye, i qasim biznesit, i kemi gjithë shka në kontrol edhe synojmë e mbrit, se ju, është mundësit e për e mirë. Për dirisa si jemi në ekip, funksionojmë shumë bukur. Me gjithat organizimi, ta vazhdoj, organizimi në rjetë të biznesit, është ta ndërtojmë sistemin. Të më thonë, ta bojmë rjetën, si biznese individuale, gjithande jemi te për suksesme, si njerës, si filantrop, jemi gjithë ku në Mërgati për sukseshme. Rjeti biznes të ka së sëdnim parësor të ndërtan sistemin e njerëzve të sukseshme me mira biznese që participojnë në rjetin e biznesin kanë mundësi shtesë të në përmes aktivitetet tona, të lidhen me biznese, me prodhus, të ashojnë mundësin për me investu në vendet origines, është një mundësi të i për e artë. Si individ e dim birokratit tona edhe gjithat e sistemi balkanik nuk ta mundëson edhe ashtu të tjesh tepër preciz ose i sakt ose në kohë të mrish në investime, po si në përmes të rjetit është një mundësi ma e mirë. Ylli, më falë se në brema ndoshta, për sa janë bizneset prodhuse në vendin tonë në Kosovë të gatshme për një tregë internacional? Para 10 viteve, kur kemë pjellu veç me aktivitete rjetit e bizneset, sigur që produktet e Kosovës kanë qenë në nivel ma tolt, për të dëshurë atash, gjdo dit, pal bashkëpunimit me konsumatorët e Evropët, cilët gjinde në përmes rjetet dhe bashkëpunimit e bizneseve, cilësia e produkteve të Kosovës ka ndryshu, kemi venat mira, kemi IT-t, kemi matë mirë në Evropë, të ndrejt, i kemë prodhus të drurit, kuzhinave, dhe kanë fillu edhe prodhus të ushqimit të tecin shumë mirë. Qka duhet? Duhet i konsumojmë produktet tona, për duhet edhe të investojmë, të rritin kapacitetin, se tash faza e dytë e bashkëpunimit tonë është ngecë këtu. Ngritja kapaciteteve, që ose na synojmë një treg evropian, 1500 banorë, ku konsumi është te për i lartë, atërë duhet kemë edhe kapacitet, duhet kemë stoqet e i fornizojmë marketet e ndryshme ose krejt këtë ekonomi. Qysh me rritë kapacitetin? Bashk, bashk.
Ne jemi sigurisht që jemi edhe investitorë të mundshëm, në formë partneritetit, edhe me organizimin e shtetit duhet me barancin e vetë, duhet mi stimulu prodhust, jo veç të stimulojmë atë në atë fazën të shumë letë, me thonë që pëndojmë për shambull për ushqim ose për bujtësi kaq mjetë. Me rëndësi është sa po eksportujmë, sa po prodhujmë, dhe me thonë të jemi ma efikas. Ne i shumë i këtë ndimat për shambull që i dhonë për prodhust në bashkimin evropian ose në Austri. Ato jenë shumë konkrete, shumë precize, që ose në marë një grant, ose 1 milion ose 2 milion, gjatë tërë kohës të investimit atë i grantit kemi me u, me u asistu, edhe me njerëz teknik, po edhe me njerëz që e kontrollojnë në, apo shkojnë investimin në vendin e duhur. Edhe kjo sigurisht që shkon të amante prodhus, edhe e rritë prodhimin në vend. A mendon që kjo rritja e prodhusve në vendin tonë pak ma ka dole, ose kështu, a mendon që është kjo pjesa që po ankohën krejt shqiptartë, me njëherë një dhe e gjenë arsyetimin që nuk i kanë kushtet e mira në punë, nuk kanë rrugat mjaftueshme e të tjera? Po, po arsye kur dan njëri mos me punu gjën mjaft. Po thonë, është kjo tepër e qartë, dhe unë stash si dalë punë, muna me thonë, s'muna me bo këto si zbë. Me gjitha ta, s'na nuk e kemë gjithë parajës në Evropë, kur kemë ardhë, kemë ardhë si qytetarë klirë, shumica në përmes azile, shumica studenta dhe kështu. Edhe kemë fillu ju në kushtet barabarta. Sot nuk veprojmë kushtet barabarta me bizneset këtu që kanë tradit qindra vjeqare. Me gjithat, një du të punoj ma shumë, du të dyher të punoj ma shumë, se këta dhe t'jemi konkurus. E një të avlinë edhe për Kosovën, edhe për Shqiprin, edhe për gajt njerëzit që sënojnë të prodhojnë edhe të punojnë në vendin tonë. Ma letë është shumë se para 20 vite ose 10 vite. Pse? Kemi potencial investim, kemi një me gotë tepër të gatshme të ndihmojnë në çdo moment investimit, po edhe të fitojnë nga investimet, se tash ky termi ndihmës duhet veç zhduket, remitencat edhe këto gjëra të tjera, infuzioni ditor që vjen, unë jam kundra i këtyre gjërave. Ne duhet të punojmë, nuk kemi nevojë, të rritritan në Kosovë dhe në Shqipëri nuk ka nevojë për lëmosha. Jonë të nivellit evropian, jonë tepër të zotë, pse mës të avojnë ekonominë, pse mës të përkrojnë start-upat e tyre, t'ju gjejmë tre këtu edhe të punojnë bashkë me ta. Kjo është e ardhmja. Një gjo duhet me ditë që shqiptarë. Gjithë qka në shekullë dhe njës të ne, po edhe gjithë një histori i ndrejqë ekonomia. Një ekonomi e fort i ndrejqë edhe problemit politike. Jemë fokusu shumë politikë, duhet të alonë politike në onash. Me 1 milion banorës e 2, së vunë me zhjetë problemit globale. Të themi ka ekonomia, bomishtë, prodhus, jemi në mes të Evropës, ta shfrytëzojmë këtë situatën pas pandemis, pas Covidit dhe pas luftrave që pëndodhe në Ukrajinë, në Rusi. Do më thonë, është momentumit në dzirëm nga krizat, është mundësia e balkon, mundësia jonë, ta shfrytëzojmë. Bravo, pajtona me juve ëllë. Para se me dalë me folë ma specifikisht për agendën e eventit, për dirisa për e shihja 10 vite, nuk është pak një periudhë kohore gogja e gjatë, ke mujtë paka shumë i pa ndryshime ndër vite të bizneseve, përveç që e ceke më herët, kualiteti i produkteve është në ngritje. Dishka tjetër që atë kalon për shtypje që kështë po atë qafë me ndamenive? Mirë, po mirë, ne i vizitojmë gjithë vite të bizneset nga Kosova, Takuhmi, Suaza, të grështë mujore, gjithë ku në për panajire, në për konferenca, në për ekonomike, i takojmë, i kemë bërë shokë tashtë, i kemë partnera, dhe më thonë tashtë lasëm shumë të shlirë, faza e parë ka kalu, dhe më thonë besimin kemë fillu, e kemë rritë, të për me bashkë punu duhet me besu. Ne i besojmë bizneseve nga Kosova dhe nga Shqipëria, jonë prodhus të mirë, e mbajnë fjallën, që është shumë rëndësi tashtë, i rinë për gjithësis, pa gabime nuk prodhohet, pa gabu nuk punohet, do më thonë, po mbesin gabimit qashtu, mbesin fjallë, si kur Evropian, do më thonë, janë nivel këtu, edhe janë transformu. Definitivisht janë transformu, po edhe na jemi bogati, jemi një nivel tjetër, nuk është e mërgata, ose diaspora, që shumë në nivellet e viteve 80-90, tash jemi një nivel tjetër, janë generata 2-3,
njerëz me universitete, magjistrat në rëshëm që u theqin bizneset e prindve tyne ose kanë ha biznese, e ardhme është e shqiptarëve vesh duhet të kanalizim të ndërtojmë në sistem. Të flasim tash pak për agendën, qa do të ndodhë të premten, të shtunë? Atër ditën të premten nga ora 9 fillon regjistrimi bizneset dhe në ora 10, sigurisht që presim 1600 biznese, dhe më thëmë është organizimi majhë dhe ekonomik që mundën me bërë shqiptarë ndër një ere. Kjo është tradit vjetore e rjetit e biznesit. Në ndihmojnë gjitha shoqatat ekonomike në Kosovë, udat ekonomike, gjitha udat amerikane. Mbështetësi kryesori jonë është që 5 vite me radhë është USAID amerikan. Këtu rjetët do të bëjmë punën e tyne në diasporë. Agenda do fillon në orën 10, sigurisht me folsa, po do t'jenë shkurt, do t'jenë dikon 30-40 minuta folsa, do të prezentohen të arritjet e bizneseve për mes organizimit të shoqatës tonë, do t'ketë filantrop, si që është zotri Lazim Destane, është ikona e bizneseve shqiptare në botë. Ambasadori Amerikan, do këtë kemi një konfirmim, ambasadori Finlandes, do të përmendi këto dhe të falenderoj shtetin e Finlandës, i cili para 10 viteve ka nda mjetë të dikun 800.000 euro në përmes programit e UNDP-së për Kosovën, për rjetizimin e bizneseve, do më thonë, dhe edhe aj do të ashe suksesin e financimit qeveris të Finlandës, dhe nga ora 10 e 14, dikun do fillojmë, do kemi prodhust nga vendi, cilët me tavolinat para pregadita do t'i prezentojnë produktet e veta dikon për 1100 biznese prodhuse nga vendi, edhe bizneset nga në barë bota do t'i vizitojnë, do t'bë këtë takimet B2B gjatë tërë ditës. Të shtunë? Ditën e dytë do fillojnë me nxes me vizitën e Ekolog Group, aty të Emshiri, të Kosova Tekse Vjetër, është kompania cila është në bursë, kompania parë shqiptare cila është në bursë, ka hapë një bank online, ku punojnë bini që në gjarës dhe të ri nga Kosova, edhe me knatësi dhe të vizitojmë këtë investim të Bacës Lazim, që që dhëmë na, ose familjes Destane, dhe në basandej dhe të vizitojmë dhe 2 ose 3 prodhus nga Kosova cilët kanë mundësi të eksportojnë në Europë dhe gjithë. Në mbremje, rjeti biznesit organizan një dark jubilare, ku janë tëftum bizneset e ndryshme edhe njerës shumë të rëndësishëm të jesës tjetës ekonomike në Kosovë dhe Shqipëri, Macedonia në Preshevë. Do të të pas këmi pos kogja një event të ngjeshu, da? Po, vlen të theksohet se gjitha komunat, gjithë kryetarët e komunave, në ditën e parë janë tëftuar, nga Kosova, dhe më dhënë 36 komuna, janë tëftuar, kanë tavolinat e tyre dhe iftoj të marrin pjesë edhe të prezentojnë mundësi të komunave të tyre për investime, dhe më dhënë qka ofrojnë konkretisht komunat e Kosovës për bizneset vendore dhe bizneset ndërkëmtare ose të diasporës. Ylli ti si një biznesmen jashtë Kosovës, sa po mendon që komunat kanë ndihmu bizneset e vendit të tyre? Ose kanë hapë dyrë të pakëm? Në fakt, biznes bëjë në Austri 25 vite, pa kam edhe në Kosovë, dhe më thane kam një filial aty, e një fëmirë edhe tregun në Kosovë, e një fëmirë edhe sistemin edhe politika tona, janë te për gjitha, te për bërokratike, komunat janë shumë për para nivellit qëndror, ka mundësit mira, me gjithat nuk jemi, alo, i shumë njërës, kemi ligjet ma të mira në botë për ekonomi. Vesh dhëtë me izbatu. Dhe gjani, kur dje një investitor dhëtë një komunë ose një qeveri me uqu në kamë dhe me prit derit kryet, njejtë e bëjën e tash në ratet ku qëkojnë në kompanin time. Dje një konsumator dhëtë zësëse, me jafru gjitha mundësit që ajme në nëshru kontratën të në. Dhe thonë, konsumatorëve që ka bot vetën, ka ardhë, ka trukitët e era biznesit tonë në këtë rast, në Kosovë, të qeveria ose të komunat, ti dhëtë me kry pjesën tonë. Edhe dhëtë me nejë, dhëtë me asistu aty dhejrë në fundë.
deri të përfundat. E ke fundit është a interes edhe i tyre? Po, qëllësi zhvillimit ekonomik, qëllësi zhvillimit ekonomik, nuk është asistenta sociale, ose si fonde që po thomë, nuk i di qatë, të shka që të tema ekonomike, niveli... Po mënuon ojo 10 euro, 50 euro, që shtu ka pak me na motivu. Jo, aj, në me dëvërtit është në nëshmuse, mund vje kesh, 3 tonë nuk ka nevoj për 50 euro. 3 tonë i fitojnë ka 100 euro në dite, me një punë shumë kreative, me reklamime, kemi përmi, mija biznese IT, qëllet kanë me konë aty me shumicë, dhe punojnë për kompani tona. Shumë e vërtit. Dhe thonë, isha sa atraktiv jam. Dhe thonë, ta me website, me Google, me asistencat ndryshme. Besa dhe ide të që i kanë. Gjithësëse, në qofë se i dhomë 700 milion, ose 200 milion i dhomë, ndima sociale, si duhet me i dhomë ato, ato ma mira me i vjelë për i bizneseve qëllet gjirojnë fitim. Dhe vëthë një pjesë të klasës veç e kem hjek prej ndimave sociale. Sigur që sistemi financë sociale është edhe në Austri të kujetë është. Te përbare rëndë për shëqni, me gjithat a i vjelet për i tatimit, për i punës. Mi shumë, Ile, falendrojmë shumë që ishe sot pjesë e emisionit të mëngjezit, unë veç ju uroj që kam ju shku kë vikenda në barë edhe kini me shiju përveç punës edhe njëftësi të reja, mundësi të reja për gjitha bizneset, është një punë e arzakonshme që bëhet, falimderit shumë. Falimderit për ju dhe për mundësis, në fakt është javën tjetër të premte në arshme, me datën 17 dhe 18, juve juftoj si media, falimderit për mundësin që ne jepë një zdo herë, neve të prezentojnë projekte tona, po juftoj gjithve televizionet, të venit, asistanit, nëndi, mani, në punën tonë, po me gjitha tonë e jëmë shumë i vedishëm, se gjitha mediat në Kosovë jënë pamvarëna, jënë biznese, që që kemë biznese tona, ta vinë, ta shojnë mundësin aty, edhe të bashkëpunojnë edhe me biznese nga mbarë bota. Oshtë mundësi e mirë, është kelqishme për gjithë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Mirupafshim. Mirupafshim. E tash dashur shikues, ne ka darkadolë.